Kështu të ndëruar mirë mbrëma, po japim lajmet. Lajmet e orës edhe 15 në qyshk të pejes, ane i zahacit pak pahin pej. Lajmet nga vendi, rajoni, Qamëria, Ballkani dhe terasa e shtëpis. Lajmet kuqezi. Për veshjen time u kujtes butiki më i madh në vend, butiku Stop. Nesi televizion tani kemi hapur dhe dy kanale të reja. Kanalizimin e ujrave të zeza dhe kanalin e YouTube-s. Po ashtu televizionin ton mund ta gjeni edhe në valte gjata, Elvana Gjata me kom të gata se të prejnë si shpota e të banë Mishe Lakna FM Stereo. Po ashtu televizioni janë, ju në banë edhe me një baskin veç me ditë për mas me jashti. Televizioni jonë i ka zyret e rumbullakta, të rethi malë, të rethi i vogël dhe të shumë rumbullak dhe rumbullesht e tjerë këtu në Prishtinë. Me ju sonte unë Rakateli i Somës. Qikus të ndëruar vazhdoj me një lajmë shumë interesant. Peja dhe Sugjuku i Pejes i bashkoj dy qeveritë. Qeverin e Shqipërisë dhe qeverin e Kosovës. Ku qeveria Kosovës ka hongur që bapa, kurse qeveria Shqipërisë Sugjuk. Dhe pas takimi që zhvilluan, qeveria Kosovës dhe aja Shqipërisë deklaruan se Serbisë 100% jam shelëm, kurse me Shqipërinë 100% e qelëm. Kurse Edi Rames pas i Diego Sugjuki Pes tha, kush i thot Hashim Thaçi tradhtar, ashtë magar. Vazhdojmë me një lajmë shumë interesant, lajmë i mirë dhe i madh për gjithë shqiptarët. Zaventës Kryeministri Republikës e Kosovës, Enver Hoxhaj, pranohet në një kurs trajnimi intenziv në Tiranë për më mësu qysh me bon Shqiponjen. Sepse aje ka bon Shqiponjen para disa ditë dhe beth prapë. Vazhdojmë me lajmet e radhës. Lidhja demokratike e Kosovës para lajmëran se kjo qeveri do të rëzuhet herdukur do ndoshta edhe ma heret. Ndërsa Avdolan Zeti, më falni Hoti, deklaroj se qeverin kemi mërzu me bagera ton, me bundozherat vendendosjes dhe me kacijat të PSD-s. Kurse ndër tjera, Avdullah Hoti tha, se lidhja demokratika shumë serioze në këtë drejtim. Kurse Isa Mustafa nuk o prononcua para medjav, por në Facebook e boni share këngën e Unikatilit ju hapër zgjalli. Vazhdoj me lojme të radhës. Po, shikus të ndëruar, regjia me bën me dje se në këto momente kemi një musafir drejt për drejt nga Shqipëria. Po, e kemi musafirin i cili për herë të parë hini në historinë e vitin 1912 ku është shpalli pavarësinë e Shqipërisë. Po, këto momente eftojmë Ismail Bey Gjemajlin, eftojmë Eduard Tërkitjet Madhe. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhe Ismail Bey. Mirë se gjeta or birë. Qysh? Birë. Ismail Bey, jemi në mision, jemi drejt për drejt këtu para qytetarëve. Po, shonë Ismail Bey. Po, më thuaj or birë, Shqipëria, që këfare ka Kosovën? Kunot. A, shtu për mëna këpare ko? Birë. Pa të lutëm atërë, ti e birim, Kosova është bia ime, këta janë të bitemi, të gjithë ju një të bitemi. Por birë. Ti rujtë zotë, Ismail Bey. Ismail Bey, na të regonë me qëfar e erdhe, a erdhe me gjip, apo me kalli drejtë në Kosovë këtu? Po qëfar gjipi, or birë. Që si të zi, që shë e mojnë këta politikanë tonë? Motha ime, se din shka është kariga gjipit. Vetëm në shalin e kalit mu ka tha tëra. Mirë Ismail Bey, qëfar e mirë të solin Kosovë të vishë në të momente? Po si ma bëm këtë pytje, or birë. Si ma thua këtë pytje, or birë. Pa është nëntori i Skënderbejët, or birë. Pa është nëntori im, or birë. Yti? Po imi pra. Aha, ju ini nëntori dytë. Po nëntori dytë Ismail Bey që majlë të lumë, të lumë. Lumë bërë, or birë. E pëse bashkë në Kosovë? E kjo është pyqë me vendër birë, sepse si që festohet 28 nëntori në Kosovë, nësë një trual shqiptar nuk festohet. Dhe për këtër shqyje e zgjodha Kosovën që ta festoj 28 nëntori në birë. Të du, Ismail Bey. Ditën e flamurit tonë këmëtar, ditën time. Ismail Bey, kër jemi këtu në studje masi e në Prishtinë, qëfar me ndoni për Isën?
He, is. Is bollit in your beer, është një shqiptar. Një patriot, një kombëtar, një burr shteti your beer. Mirë Ismail Bey. E çfarë mendoni për mbledhjen e dy qeverive në PIR, asoj Shqipërisë dhe të Kosovës? Dhe më në fund your beer mund të themi që shqiptarët një moment u gëzuan pa mas. Këtë ditë e kemi pritur që nga Skënderbeu, që nga Teuta, Agroni, Skënderbeu, unë e tani, dhe më në fund erdhi. Por, a do të mbajnë se? E, që ato? Pa do të mbajnë se? Pa do të mbajnë se? Sepse, shqiptarët, vetëm të bashkuar, do të sundojnë botën orbirë. Të lumë, Ismail Bey! Ismail Bey, qëfar menoni për qeveritarë tënë këtu në Prishtinë? Por çfarë të mendoj orbir? Çfarë të mendoj orbir për ta? Sepse amanetin ton, timin, Skënderbeut e trimave shqiptar ende nuk e kanë çuar në vend orbir, që të bashkohen trojët shqiptare një herë për gjithmonë orbir. Falum ti Ismail Bey. Dhe unë tash me falë se të shkoj. Ku Ismail Bey? Po shkoj. Mos qëtë Ismail Bey. Tek ata. Te mgrehi veshin orbir. Sepse e meritojnë, sepse amaneti shqiptar të shkojnë në vend. Miru pafshim në rafë shërbir! Qikus të ndëruar vazhdoj me rrumjen, më fali me lëmjet! Vazhdoj me motin. Moti sot nesër dhe parashikimi për shtunën dhe reprizat e diele në ora 9. Si pas institutit Urano Ismailo Logjiki Kosovës, motin e shëndetësi nuk do të jetë i smut, po i përmisushum. Pra do të jetë me të reshra dhe të prumura të shtretër të ri, të shoqëruara me infuzione dhe me parastamola, tri herë kanë jam mas barnatorës për sekond. Kurse supozitoret e 100-ve do të fynë për mas me shpeci hajse të knaqë për sekond. Kurse edhe meteorologët nga Ministria Drejtësisë bënë të ditur se meteorologu me mjekër Albelart Tahir Sylaj nuk do të aketë motin e mirë dhe të këfjallë për të dorheqje. Andaj, dorheqja do të shtyje dëjnë e pranverë ku të qelin lullet për sekundë. Kurse sinoptikët e këforit paralajmojnë se edhe në nisma do të këtë ngrirje të raportave mes Milaim Zekës dhe Bacit Jakub. Dhe ato nuk pritet të shkrihen deri në Shëngjesh, kurse meteorologi i nismës Milaim Zeka tha se këto raporte nuk do të përmirësohen deri ta shfaqësohet për mas për sekond. Ndërsa era do të fryn ka era i strefi, në drejtim të nores, Karoperti dhe do dalin e Dragodan. Kurse nga presidenta bënë të ditër se do të ketë reshje të qajav të Rusit, pas takimit tha që i Putin, ku do të ketë ngrirje të shpeshta dhe të vazhdushme të gjygimav të qajit. Qikus të ndëruar ka që këshën person, të televizionin ton dhe lojme tona mund të shqyqoni edhe në internet, në website-in ton, www, tak, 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 kushonder, babadimri, me fener, ojti gru, a ke gatu, me kop shkomin, ta thejbë dhomin, me kop sakicin, ta prej, pi.com. Që ku së ndëruar, ka shkishon për sante, mirë në beqi dhe natën e mirë, shimin e lojme të arshme, natën e mirë.